Në gjirin dhe tartë e dursit, vitet e fundit janë zbuluar nga arkeologjia në Nujore një sër spiranca shtanijeve antike që dëshmojnë për shkëmbimit intensive trektare të qytetit port në drëshekuj. Një piesë janë zbuluar pra relikteve të anijeve, ndërsa të tjera të janë të rëgu si pranisë relikteve të tjera të hereshme në nuj. Si pas specialiste të arkeologjisë në nëjore, Speransat kanë pasur në kohë të ndryshme pjesë prej druri, bronzi dhe prej plumbi, të klasifikuar e këto si pas periudhëve që u përkasin. Me antë të tyre, përsaktohet malsia njëve që lëndronin për gjithë brigjive tona. Si pas të djuzës, e dimensionet të mëdha janë dëshmije pra njësa njëve me mbi 300 ton kapacitet bartës dhe me gjasi 25-30 metra, mi aftë mëdha për kohën e lëkshësis, por që shërbejnë dhe si të regu si shkëmbime të mëdha ekonomike me si liris dhe vendeve të tjera të pelgu të mësë Në atë kohë, por i dursit, daloj pikërish për vëllimin e mantë të malrave dhe reliktit e gjithëra, vërdetojnë se këto anije i drejtojshin ose poniseshin për të lërguar nga qyteti bregdetarë.